Kemi gjithë këtë fushën këtu dhe do i mësojmë Renis Pallës makinën. Po Renis, mërë zëna të me shofër, mërë! Dëtë që nërë me dësë autostradës. Fenoje, mërë! Ure, zap qëna dhe gota mërë zëvërin të ke videore. Sot, kena me bo, që do bëjmë sot? Kam ide që me bo, mërë plak. O tol, po të linja kanalit. Hajde, hajde me mu, hajde me mu, hajde një dhe ju me mu, hajde një. Sa bugër. Kanali jonë ka bo 2 vjesë, kështu që sot për e festojmë. Shpresoj ka pëlqeni këtë video. Falenderoj gjithë dhe ju që na keni supportu këto 2 vite. Ja kena anis nga zeroja, ku s'na anifte as kusha dhe sot gjysma Shqipërisë. Shumë falenderit. Gëzuar. Gëzuar dje qënë vlaj. Jesum vlaj, mi, se bisha. Qaj me latë. Jo, është tjetër. Do ju thoj aboni sa më shumë like, sa më shumë subscribe, sepse normalisht vlogjit më marrin shumë kohë për të edituar. Tani që ashtu bëu kjo video, seriozisht kam mbaruar editimin edhe seriozisht kam marr super shumë kohë. Kam ndaj 2 ditë duke rekorduar për këtë video, edhe mbi 8 orë për ta edituar. Ju lutem ma vlerësoni punën që kam bën me një like, me një subscribe, shtypeni zilin, bëni sa më shumë subscribe dhe çojmë 100,000 kanalin edhe 20,000 like të del vlogu tjetër ekstrem, është super i bukur dhe ai. Le të vazhdoj me vlogun. To break it lungmit për zodhe. Mund të vëjmë te farmacia Renis edhe mund të marrim ilaçet, po do. Ore, ku je më burr? Ore, pse zbritëm ne? Në një orë. Do marr një patos, Renis, çfarë më? Sa bukur që na, ha, po çfarë kë rrota? What the fuck? Çfarë? Qa fiton, nuk e dy. Reno, do mësosh makinën sate? Më s'di ku jam. Ne mund fitojmë 1 GB internet, 2 GB, 1 makinë. Regullti, si jem regullti. Lau. Në të bananur. Lopa, mos në nxoj, e? Kërse asë, lopë. Unë jam lopa Fatminit. Ure, një luminat, ure. Shnat. Qa është kjo, ure? Êshtë byret me grosh. Uren, të gjitha ca që janë si ty. Merë akullore, no, e diti me qaj e duen. Në vogët e marmë. Puj që të këto akullore, mërë. Renisi po thyën ligjet e fizikës. Tëj, a të themi fakt interesant. Hajë. Shumë interesant. Hëna e thuj fakt interesant të ahedhim YouTube. Po e le akullore në djelë ose këshu, më vapë që qëhet, do shkri, është sigur. Ardhë në plajë, frate, për nuk e disi që do bojmë, se është minus 795, ja. Nuk e disi që duham në Mars në plajë, po që t'jemi mirë, dhe më thë. Jemi dhe zhapikun, këtë. Fëllale, a thufutemi do t'me këto në rërë? O, bë, bë. Rërën, dë shkojmë t'luajmë atë? Se duham atë, më jam rritë. Dior, më vona. Run. What the fuck? Rrugës i frishtuar, ti kush... Hai, kush vete i par, Jorën? Ja, këtu së të vitesha unë verë. Pra, Renisi kemi këtu Tarzanin e lagjes. E ho që gjubin tani dhe thoni ju, për ku e qove gjubin? Unë jam djallë o të rrë. Kam një i vit pa bo këshu, hekur tek. Pjera e fundit që kam qenë këtu, ka pas qenë ka jo videoja që kam bo në... që e kam hedhë në Instagram, është kjo videoja. Aty kam qenë në top form, tani do kem rra me siguri. It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's out. Kam rra me vërte. Të pëzot bjeri uj? What the fuck? Doli uj këtu poshtë. Ko e parkove makinën nëna, pas di me i dhonti. Tani kena vajt me i restaurant, do festojmë 2 vjetorin e Lazit e Vizë. Dior, më vona. Kuse që shifni, kemi gjithë këtë fushën këtu dhe do i mësojmë Renis Pallës makinën.
Kena me mësu makinën dhe më thënë. Shpresoj mos t'ja kërcasi në një... Mos t'ja kërcasi këtyre PM-ve, shpresojmë. Nuk e din nga vajtë Renisi, u i ka hip makinës. Quna e goca veprimet që janë bërë në vazhdim pra të kësaj videos, kur kam qenë duke imësu Renisit makinës, janë bërë në bikqyren e triturve, pra në bikqyren time dhe babi tim, ka qenë dhe babi im aty, kështu që mos i ribëni këto video, mos i ribëni këto veprime. Ni do mësojmë Renisin me i dhonë makinës, po që kam frik, kena fushën para, do më thënë shpresojmë që Renisi... Jo, ke frik! Ke frik? Që Renisi mos t'i bi këtyre pëmve këtu, u plak këtër këtë furë. I bish pëmve, vetëm t'jesh nuk e di, do më thënë. Nga t'jërën? Ishe makinën nga marshi jërë, do t'a ishesh nga marshi. E ho, që ashtu. Okej, dizë. Ha, më rrenë, se nuk... Oh, kam frik, ulele. Kam seriozisht frik. Që kena më abo, ulele? Ke ashtu ardhë makinë, të freksionin, fut marshin e parë. Edhe mos e hiq këmë. Ishte shpejt. Hiq avash edhe freksionin. Hajde. U. Oren edhe ne çik gaz. O zot i madh, do na fyq shafën. Ty freksion ishe nga marshi. Ndale. Na theun mes ndale o burr. Do e kthejm tani makinën. Do e kthejm andaj pas. Shpresojm që po do kthejm aty. Vetë kujdes sa mos se do na fyq shafën. Do na fyq shafën oren, ha. Kam jam mamë vaksë kujdi. E fute i sigur që fute të parin, më ke fute të tretin në rrët. Orenis, ule. Orenis, më kam frik. Ne, okej, bravo. Këtë me shkuta i drejt? Hec drejt tjerë. Kujtës i repemës, opa, kujtës i repemës më rrbu. Ha, frenoje. O rrët, njëni, për ngrijet edhe frenadorës, o bu. Imi avash. Qa nëllë? Qa bërë më plek? Se freno me marsh brenda më rrbu. O, kam frik. Dhe pa të eqë, okej. Hec. Ule frejnë e dorës, më rrët. Po, ka për të në thuj shafën. Këthi, ha. Ishe avash. Orenis, freno. Deri drejt. Së në theve shafën, më rrët. Që e të bë? Hajde. O, zotë i madhë. Desh në futin kërë. Hec. Hec. Spider-Man për kisht lashit. Ku do të më këthi? Hec anë i para. A ti do të më këthi? Okej, a ti e këthi. Po, ku do e këthesh tjetër? Aty! Hec, okej. Freno, se na futen në rër, mor! Hec, qik mrapa, hec mrapa. Po të futet i? Ishe avash freksionin se... Ka që mrapa? Sorry. Ndë këtësosh i pëjmë, kujdes? Kujdes se do në thyrë shafën për zotin. O, zotë është të më dritë... Hec edhe i qik, se ku do e këthesh? Hec. Okej, hec. Freno i e mor burë! Okej. Hec, fut mashin e parë, jemi qiksin malore, ta shirët do qik gaz. Ishe avash edhe qik gazë. Orenis, po këthe timonin. Frenoj erë. Kua pëtec mëra pa makina, o rot, frenat, okej. Et, po kena për tik për lesh. Kujse ka makina? Kam frik, jo, ku jesh? O, kujdes makinën. Kujdes se e qpove gomen më plek. Kujdes, hec, fort. E në marshin e dyt? Hec. Orenis, mërë zë në thyve që ofër mërë. Orenis! Orenis! Frenoj e mërë. Kje makinën, tik makinën. O, si jam mirë. O, sot se jam frikësu. Më s'ke me hip më në makinë, pla. O, o, o.